22 vite pas vrasjes së 6 të rinjve serb në kafenen Panda në Pejë, ende askush nga autorët e vërtet nuk është dënuar. Për këtë masakër kanë bërë burg pafajësisht shqiptar, ndërsa sot e kësaj dite provat flasin për një inskenim të ngjarjes. Presidenti serb Aleksandër Vuçiç ka premtuar drejtësi që nga viti 2013 për 6 viktimat e vrarë. Ai thotë se nuk ka prova që autorët e këtij krimi janë shqiptarët. Ky dokumentar tregon se si u përdor vrasje të rinjve serb për të ushqyer makinerinë e luftës së Miloševićit kundër shqiptarëve të Kosovës. Jemi në dhjetor të vitit 2020. 4 ish pjesëtarët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës ndodhen në qeli të paraburgimit. Nderuari gjykatës, Ish presidenti Hashim Thaçi, ish kryetari i parlamentit Kadri Veseli, ish komandanti i ushtrisë çlirimtare Recep Selimi, si dhe ish kryetari i Kuvendit të Kosovës, njëkohësisht ish zëdhënësi i UÇK-së së Kosovës, Jakub Krasniqi. 20 vite pas përfundimit të luftës, po gjykohen në Hag. Prokuroria speciale për krime lufte në Kosovë ka ngritur akt akuzë kundër Thaçit dhe ish kryetarit të parlamentit Veseli për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte gjatë luftës në Kosovë në vitet 1998-1999. Krerëve më të lartë të Kosovës ju është lexuar në Hag akt akuza si përgjegjës për vdekjen e 100 serbëve gjatë viteve të luftës. Paradoksalisht, në anën tjetër, janë më shumë se 12.000 viktima në radhët e popullsisë shqiptare në Kosovë që nuk kanë parë ende drejtësi. Ndër vitet 98-2000, kur Kosova ishte ende pjesë e ish Jugosllavisë dhe ushtria çlirimtare e Kosovës ishte shumë aktive, janë me qindra masakra, të cilat janë inskenuar nga forcat policore serbe për të njollosur UÇK dhe shkaktuar terror mes popullatës. Në disa raste, ata nuk i kanë kursyer as fëmijët e tyre. E tillë është edhe vrasja makabre, e ndodhur më 14 dhjetor 1998, që njihet ndryshe si rasti Panda. Ngjarje e cila shërbeu për të përshkallëzuar më tej konfliktin në Kosovë. Dhjetor 1998. Në kafene Panda, që ndodhej përballë gjimnazit, ishte një vend takimi preferuar i të rinjve serb në qytetin e Pejës, një qytet në kufi me malin e zi. Në lokal, pas ditën tragjike të 14 dhjetorit 1998, si zakonisht ishin mbledhur disa të rinj. Ata po konsumonin pijet e tyre të zakonshme dhe po luanin me letra. Dy prej të rinjve, që ndodheshin brenda në lokal, largohen duke lënë derën e jashtme të hapur. Ky është momenti kur dy persona të veshur me të zeza zbritën nga makina dhe u afruan pranë kafe Panda. Me të futur në lokal, pa thënë asnjë fjalë,
Agresorët hapën zjarr me armë automatike në shinjestër të hapur. U deshën vetëm 30 sekonda për të shkaktuar një tragjedi me 6 viktima, shumica 9-18 vjeç. Agresorët u larguan nga vend ngjarja me një automjet të tipit Zastava. Për këtë ngjarje, nuk ka asnjë dëshmitar për të parë se në cilin drejtim u largua automjeti me 2 agresorët, pasi Peja në atë kohë ka qenë në shtetërrethim nga forcat serbe. Gjashtëdhjetë plumba të zbrazur mjaftuan për t'i marrë jetën në vend 15 vjeçarit Ivan Obradović, Vukota Gozdenović 16 vjeç, Dragan Trifović 17 vjeç dhe Ivan Radević 24 vjeç. Zoran Stanojević 17 vjeç dhe Svetislav Vristić 18 vjeç morën plagë të rënda dhe ndërruan jetë po atë ditë në spitalin e Prishtinës. 2 18 vjeçar të tjerë, Vlado Lonçarević dhe Nikola Rajović, si dhe pronari i Panda Kafe, Mirsad Sabović, u plagosën gjatë këtyre të shtonave. Gishti u drejtua menjëherë mbi shqiptarët dhe UÇK-n. Pas kësaj ngjarje të rëndë, zonat me shumicë shqiptare në Pejë u vunë në shtetërrethim nga forcat serbe. Fotot e masakrës në kafenen Panda, të shpërndara nga media serbe, shërbyen që mëngjesin e 15 dhjetorit, të nisnin protesta masive anë kënd Kosovës, Serbisë dhe Malit të Zi kundër këtij krimi makabër. Protestuesit kërkonin arrestim sa më të shpejtë të vrasësve dhe organet shtetërore të merrnin aksione efikase për shkatërimin e terrorizmit. Më datë 16 dhjetor 1998, ditën e varrimit, trupat e të rinjve serb të vrarë u ekspozuan para ish hotel Metoia, sot hotel Dukagjini. Atë ditë në këtë ceremoni mortore, mungonte trupi një njeriu serb, Zoran Stanojević. Prindrit e tij kanë dyshuar që në fillim rreth autorëve të ngjarjes dhe kanë deklaruar se din mirë se kush u vrau djalin. Ata nuk kanë qenë shqiptarët. Pas sa ngjarje të rëndë, të gjithë familjarët e viktimave e lanë Pejën përfundimisht dhe u zhvendosën në Serbi dhe në Mal të Zi. Ndërkohë që edhe sot, trupat e 6 të rinjve prehen në varrezën ortodokse të Pejës. Ndërsa opinioni publik u mbash drejt shqiptarëve, duket se ajo ishte paralajmëruar në një farë mënyre nga serbët. 2 ditë para masakrës, RTS në edicionin më të shikuar, Ditari 2 aso kohe, lexoi një deklarat kinse të UÇK-së për 2 net me radhë. Aty paralajmëroheshin sulmet ndaj lokaleve ku mblidhen të rinj serb dhe supozoi se UÇK-ja e komanduar nga Ramush Haradinaj ishte në një ofensiv të ashpër dhe kishte paralajmëruar krime në kafene. Shkollat ndonse ishin të përbashkëta, nxënësit serb dhe shqiptar zhvillonin mësim të veçuar. Në disa shkolla zhvillonin mësim me turne e në disa të tjera me kate rreptësisht të ndara, të cilat kishin hyrje të ndryshme, duke shmangur çdo kontakt të mundshëm. Ndërsa UÇK ishte konsoliduar, vrasja e 6 të rinjve në Pejë shërbeu për të shpërthyer një valë të madhe dhune nga forcat militare serbe. Ata po drejtonin gishtin ndaj ushtrisë çlirimtare të Kosovës për të justifikuar edhe masakrat që po kryenin ndaj shqiptarëve. Dëshmitarët tregojnë se aso kohe dhuna është ushtruar në shumë familje e rreth lokalit Panda, por edhe në lagjet e tjera, si Kapeshnica, Zatra, Jarina, Vitomirica dhe fshatrat të tjera rreth Pejës me shumicë shqiptare. Forcat serbe arrestuan dhe keqtrajtuan rreth 150 shqiptar në lidhje me këtë krim. Gazmend Bajrami, Gjevdet Bajrami, Beqir Lozhaj, Agron Kolçaku, Vllaznin Përgjegjaj dhe Bear Bajri, 6 të rinj të moshës nga 18 deri në 22 vjeç, u akuzuan si organizator të ngjarjes së ndodhur në kafeterin Panda
dhe u dënuan me nga 1 vit burg. Sipas akuzës, ata ishin antarë të një grupi terrorist të quajtur Bombasi dhe kishin marrë pjesë gjithashtu në një aksion për vrasjen e disa policëve në Prilep. Nga të arrestuarit, me pasoja më të rënda ka mbetur Behar Bajri. Ai është burgosur më 17 dhjetor 1998 dhe është liruar pas 2 viteve, më 5 dhjetor 2000. Por edhe pas daljes nga burgu, vuan nga probleme të rënda të shëndetit mendor, të cilat erdhën si pasojë e torturave dhe keqtrajtimeve nga ana e policisë dhe gardianëve të burgjeve serbe. Në prag të përvjetorit të 22 të kësaj ngjarjeje, Top Story udhtoi drejt Pejës për të marrë dëshmi nga ata që kanë qenë të përfshirë dhe kanë vuajtur drejt për drejt pasojat e kësaj ngjarjeje që ende nuk është ndriçuar dhe nuk ka marrë drejtësi. Në kafenen Panda, duket sikur koha ka ngelur në vend. Ajo vazhdon të jetë e paprekur, njësoj si 22 vite më parë. Ndonë se kanë kaluar më shumë se 2 dekada, gjurmët e plumbave duken ende të freskëta. Shenjat janë njësoj si dhimbje familjarëve të viktimave që nuk po gjejnë drejtësi, por edhe atyre që vuajten me pa të drejtë në burgjet serbe. I pari që është përballur me këtë ngjarje është shoferi i autoambulancës. Ai kujton se ajo natë ka qenë një ndër netët më të vështira të punës së tij. Mas 2 minuta ka bën një thirrje telefonike. Hade të shpejt se s'po di ma o gjalla dekun. Nuk kena ditë me çka të kemi të bëmë. Kur kena mbrit te rasti Panda, 2 janë konë në kom, njoni ka qenë me pistolet në dorë, ka thonë hade ma shpejt, me veprun, dera ka qenë mbyllur me lokalit, na nuk kena ditë me çka të kena të bëmë. Kur na him randa, i kena pa vrasjet që kanë ndodhur. 4 kanë qenë të vrarë, të vdekur, 3 kanë qenë plagosur rond, edhe 2 plagosur mbledh. Hydavet Kastrati tregon se që në momentet e para, ushtria ka ndërhyrë në manipulimin e ngjarjes. Tretinat kujnar për me bo transportin, ushtria s'na kalon. Do me thonë, s'kene nevojë një intervenim, se na e kena kry krejt. Edhe ktheunin vendat punës. Po atë natë, aerofense ka ndërguar 2 pacientë në spitalin e Prishtinës, ndërsa situata ishte aq e tensionuar sa ata nuk guxonin të flisnin shqip. Normal, jena tut, mos po psojmë edhe na, si shqiptar. I heke ma i ditë se jam një shqiptar, edhe unë edhe doktor një spital, shumë populate e madhe sërbe, fluksi madh o ardhë në spital, edhe tensione shumë të nelta, edhe bërtima, fiskama, kërsnime. Unë e doktori nuk guxoj që mas me folë as kur gjyq. Sërbisht të dasht me folë, për shkak se mos me marrë vesh që jena shqiptar. Hydaveti kujton se ndonë se zyrtarisht u akuzuan shqiptarët dhe UÇK për këtë krim, që në ditet e para në Pejë përflitej se pas kësaj ngjarje qëndronin vetë serbët. Drejtori i bankës ka deklaruar se nuk e shti në borim bashkë me këta, nuk e vorosi djalin tim, për shkak se s'ma kanë bërë shqiptar, po ma kanë bërë sërb. Edhe du me voros veçan, që to fjali jënë flitnë për qytet Pejës. Agron Kolçako, aso kohë 26 vjeç, është njëri prej 6 arrestuarve dhe të dënuarve padrejtësisht. I akuzuar si kreu i grupit terrorist Bombasi që kreu vrasjet në kafenen Panda dhe në Prilep, edhe 22 vite pas kësaj ngjarje, ai nuk ka mundur të harrojë torturat në burgjet serbe. Indjej. Sa revoj kokën e stekuli i kujtaj ato. Isha një natë shumë i smurt. Nga vujtjet, nga maltretimet, nga uria, erdhi gardian në atë kohë. I thash jam smut. Qka ki? Thash po më dhem kryt. Tash ta na vim dhe mundem edhe me ta hek kokën dhe nuk dhe mo. Më kanë marrë
kokën të poshtë, dur të lidhum, prapa në njënin spital më kanë qu. A më kanë qu në Leskafës, apo më kanë qu në Beograd, nuk e di. Aty kanë tentuar me ma marrë edhe gjakin, me marrë gjak për trupit tem, po kur se rëj një motër medicinale e atjehit, nuk ka leju. Si ndo shkijeve. Ata s'kan pasë më shqipën edhe kur nuk kanë me pasë. A i përlotet, teksa e ka të vështirë të sjellë sërish në mendje atë që ka kaluar në burgjet serbe. Të gjitha i kam pasë. Të gjitha. Kështë atum, idhullum, fizikisht dhe psikisht. Me 16 me nxez, herët, unë isha i izolum, shpe krejt, komplet me ushtri, polici, ishin. Mu më kanë marrë me 16 vetor. Me aku që ti e ke bo këtë vrasje. Kreu grupi që e kam bo atë vrasjeve. Pas taj më arrestu në shpe, në familje, në ora 5 me nxezit. Besoj që në ora 4 nave që kemi qenë të rëthum, në ora 5 me nxezit më kanë marrë, më kanë që në polici, aty kam det 28 orë, maltretime fizike, psikike, deri në livanosje. Agroni i rëfen se të rinj nuk i njite dhe ngjarjen e ka marrë vesh nga lajmet. Të nesërmen, a i ka shkuar si zakonisht në vendin e punës së tij si autollamarinist, por ka qenë e pamundur për shkak të protestave që kishin shpërthyer. A i rëfen se ndjente keqardhje për të rinjt e vrarë, por kur nuk e kishte marrë mendja se mund të akuzoj për vrasjen e tyre. Pavarësisht asaj që ka kaluar, Agroni thot se nuk asnjë mlef ndaj popullatës serbe, pasi armiqtë e tij kanë emra konkret. Është armik. Po flas me në serb, është armik. Ndoj vujtjeve që mi ka ndoj maltratimeve që mi ka bo a i mu. I kam të gjitha, me emna, me mjemna. Sa ko mujt me marrë, une, me mendimin tem, kanë qenë vetëm mbulesë poplit, serbëve. Gjoja se, ja, arritëm na me zanë këta të që e kanë bo këtë krim. Por vetëm një vit pas akuzës, si kreu e një grupi terrorist, Agroni dhe gjithë të tjerët janë liruar nga kjo akuzë e rëndë dhe janë lënë të lirë në dhjetor të vitit 1999. Vllaznin përgjegjaj e gjejmë në të njëjtën shtëpi, në Vito Miric, një fshat në rrethinat e Pejës, ku edhe u arrestua mëngjesin e acartë të 15 dhjetorit 1998. A i thot se në të gjithë zonën kishin ardhur mbi 200 tanke dhe janë zgjuar nga zhurmat e autoblindave. Vllaznimi kur është arrestuar, ende nuk e kishte marrë vesh për vrasjen, pasi shqiptarët nuk mund të lëviznin në përpeja aso kohe. Rreth orës 12 pas mesnatë kom dëgju disa zhurma të autoblinda dhe tenkave të serbëve, edhe imi zhu për gjumit, kur imi zhuve që kem pa që imi të rrethum gjithë. Kur imi zhu e kem pa që ka forcat shumëta, ka qenë nështë mbi 300 apo 400 forca. Me autoblinda këtu ka qenë një vendosën një tank, edhe i kom pyet ç'lë problemi, ç'a ka ndodhur, tha doni marrë me ne, më na shoqëru në stacion policisë. Më pas kanë hinë ka lagja poshtë, i kanë arrestu 2 shokë mit, Beqirin edhe Gjevdetin, edhe kanë ardhur më arrestu edhe mu. Ndonë se nuk e ka ditur arsyën e arrestimit në Pejë, për të nuk ka qenë e papritur situata në të cilën është gjendur. Sipas tij, lufta në Kosovë sapo kishte nisur, dhe ai së bashku me disa të rinj të tjerë ishin pjesë të organizimeve. Qëllimi tyne ka qenë që të barazohet vrasja e 6 serbëve me 6 shqiptarë, po me thonë drejt tek ditën e 3 në stacionin e policisë në Pejën e kom marrë vesh pse kemi qenë të arrestuar. Akuza ka qenë që na kemi kryer një vrasje në kafiqin Panda në Pejë,
ku kemi ekzekutuar 6 serb, edhe kemi marrë pjesë në një aksion luftarak në Prilep të Deçanit, ku janë vrarë 2 polic serb atje. Ashtu si edhe 5 të tjerët e akuzuar për këtë vrasje. As vllaznimi nuk i njinte të rinjtë e ekzekutuar. Madje ai nuk e kishte idenë as se ku ndodhej lokal Panda. Kur janë mbushur fiks 22 vite, që nga momenti kur serbët i kanë vënë prangat në duar, vllaznimi përmbahet me vështirësi, teksa përpiqet të rrëfej dhunën e pësuar në burg. Kanë bajt në stacion policisë rreth 4 ditë, që kanë përdorur dhunë ndaj neve, kanë përdorur gjitha metodat që përdorin forcat qetnike serbe, janë munduar me çdo kusht që me na shtime pranu atë krim. Atëherë na jemi se ke pranuar realitet, edhe na ka ardhur një vendim që nëse nuk e pranojmë krimin, do dënohemi me burgrim të përjetshëm. Mas 4 ditë, nëse nuk ka bëj ashtu ka qenë, na kanë çuar dhe na kanë vendosur në paraburgim. Në burgun e Pejës na kanë bajt për rreth 6 muaj. Edhe çdo ditë kanë përdorur metoda më të dhunshme. Nuk e di më tash për shkrua, ndoshta njeriu kur i mbyll sytë dhe mendon që ka mas keqi. Ajo ka ndodhur ndaj neve. Sipas tij, dhuna arriti kulmin gjatë kohës që forcat serbe filluan të tërhiqeshin nga Kosova. Me 11 qershor 99 neve na vendosën që na lëku për Serbi. Edhe atë ditë forcat ku do të tërheq forcat e serbëve të Kosovës, kesh kolona ka qenë Pejë dhe një stok, mund të them, autoblindëve dhe tankëve. Atë ditë shumica e të burgosur politikë që ishin kanë vujt, na kanë shti me hongër sapun tesha. Dikuj shpejtohet saktë, dikuj ja kanë prej veshin, dikuj dorën. Tana metodat më të dhunshme. Të arrestuarit janë mbajtur fillimisht në burgun e Pejës, ku janë torturuar gjatë gjithë kohës që është bërë akt akuza. Më pas, janë përcjellë në burgun e Leskovcit në Serbi në qershor të vitit 99. Me ndërhyrjen e kryqit të kuq ndërkombëtar, një muaj pas janë dënuar dhe dërguar në vuajtje të dënimit, janë tërhequr dhe kthyer në Kosovë. Po kush i vrau këta të rinj dhe në interes të kujt ishte vrasje e civilëve serb në Kosovë? Lufta në Kosovë zyrtarisht kishte filluar në 28 shkurt 98 dhe deri në dhjetor të atij viti u vran 1288 civil në të gjithë territorin e Kosovës. Me vite të tëra, aparati shtetëror serb ka manipuluar opinionin publik në lidhje me autorët e masakrës së Pandës, duke fajësuar UÇK-në dhe shqiptarët. Ky variant është besuar për 15 vite me radhë, edhe nga familjarët e viktimave, ndonse shqiptarët nuk e pranuan asnjëherë këtë krim. Por ngjarja do të merrte një rrjedh krejt tjetër në dhjetor 2013. Vetëm pak ditë pas përkujtimit të 15 vjetorit të masakrës në kafenen Panda në Pejë. Presidenti aktual i Serbisë, Aleksandër Vuçiç, që aso kohë mbante postin e zëvendës kryeministrit, deklaroi në emisionin Tes Karec në TV Pink se shqiptarët nuk ishin autorët e këtij krimi. Në Serbi pushteti vriste dhe ata që mendonin ndryshe dhe kundërshtarët e vet. Ky është një problem i tmerrshëm për vendin ton. Fjala është për pushtetin, pjesë të cilit kam qenë edhe unë, por në gjëra të tilla nuk kam marrë pjesë. Ka shumë gjëra të tmerrshme me të cilat duhet ballafaqohemi. Për shembull, vrasjen e 6 rinjve serb në kafenen Panda të Pejës në vitin 1998. Nuk ka fakte se këtë krim e kanë kryer shqiptarët, ashtu siç është besuar. Kjo deklarat pati efektin e bombës në publik dhe çoi në një përmbysje të situatës. Por ky nuk është i vetmi qendrim publik i Vuçiç për këtë çështje. Ai vazhdoi të jepte deklarata periodike, zakonisht të paqarta, ku më shumë lindet kuptohej se sa jepte informacion. Presidenti i Serbisë, Aleksandër Vuçiç, ka përsëritur për disa vjet që ka disa informacione dhe njohuri në lidhje me atë vrasje, por që autoritetet po kërkojnë prova. Ai po ashtu ka thënë
se prindrit e viktimave mund të jenë absolutisht të bindur se ne nuk do ta fshijmë të vërtetën, pavarësisht se kush ka marrë pjesë në atë krim të tmerrshëm dhe të rëndë. Por Vuçiç nuk ishte i vetmi që shfaqsoi shqiptarët nga akuza për rastin Panda. Të tjerë zyrtar filluan të flasin për këtë çështje dhe të akuzojnë njëri tjetrin. Që atëherë ka pasur shumë spekulime se autorët mund të kenë qenë forca serbe ose operativ të sigurimit të shtetit. Por kjo çështje ende nuk ka parë drejtësi. Në 18 janar 2014, në një intervistë për gazetën Kurir, ish zëvendës kryeministri jugosllav Vuk Drašković largoi tymnajën që sillej rreth shqiptarëve dhe përmendi emra konkret të sigurimit serb si organizator të vrasjeve të shumta në Kosovë, përfshirë edhe vrasjen në kafenen Panda. Vendimin për serinë e krimeve kundër serbëve në Kosovë dhe shqiptarëve që e mbështetnin Serbinë dhe e dënonin UÇK-n e solli Miloševiqi dhe shtabi i tij strategjik. Në krye të eskadronit të vdekjes njësisë për operacione speciale 1 u caktua Milorad Ulemek Legia. Ky i merrte urdhrat nga Radomir Marković. U vendos që shërbimi i sigurisë shtetërore të kryente një varg sulmesh terroriste të cilat duhej t'i visheshin UÇK-s. Qëllimi i këtyre sulmeve ishte që UÇK-ja të paraqitej në sytë e bashkësisë ndërkombëtare si organizatë terroriste. Në të njëjtën kohë, përmes këtyre aksioneve, do t'u jepej zjarr ndjenjave antishqiptare në Kosovë dhe në tërë Serbinë. Në funksion të kësaj strategjie, sigurimi shtetëror i Serbisë me në krye Radomir Markovićin me ndihmën e Milorad Ulemek Legias më 14 dhjetor 1998 kreu masakrën kundër 6 djelmoshave serb në kafenen Panda në Pejë. Kjo deklaratë e Vuk Drašković, aktualisht kryetari i lëvizjes së ripërtëritjes serbe, ishte shumë domethënëse. Kjo pasi gjatë periudhës më të vështirë të luftës në Kosovë, ai mbante postin e zëvendës kryeministrit të Jugosllavisë dhe i ngarkuar të udhëhiqte marrëdhëniet me jashtë. Këto deklarata se pushteti serb ishte në gjendje të vriste edhe fëmijët e vet, tronditën opinionin publik serb, por jo familjarët e viktimave. Nëna e Dragan Trifunovicit, Ljubica, në intervistën ekskluzive për gazetën Vesti, deklaroi se ata kishin kohë që besonin se pas vrasjes së fëmijëve të tyre, qëndronte vetë shteti serb. Dyshimet që fëmijët tanë nuk i kishin vrarë shqiptarët u shfaqën jo shumë kohë pas vrasjes. E them hap tazi si nën dhe le të më dënojnë. Shteti i ka vrarë dhe besoj se nuk do të kaloj shumë kohë dhe do ta marrin vesh se kush pati guximin t'ia ngrejtë çarkun. Të vriten nga shteti dhe askush të mos flas për 15 vjet. Mendoj se është njëra nga fshehtësitë më të mëdha shtetërore. Është koha që të ndriçohen gjërat përfundimisht. Së paku shpirtit ton, shpirti të prindërve do t'ju bëhet më e lehtë. Me të vërtet jemi të pezmatuar me shtetin dhe kërkojmë të zbulohet kush i bëri shosh me 60 plumba, këta të rinj të pafajshëm. Edhe sot, 22 vite pas kësaj tragjedie të tmerrshme, familjarët e viktimave kanë marrë shumë premtime, por nuk kanë parë ende drejtësi. Ndonse kanë trokitur në çdo derë të qeverisë serbe, ata deklarojnë se ende nuk kanë përgjigje për pyetjen, përse regjimi i Beogradit vrau edhe fëmijët serb në Kosovë. Top Story kontaktoi me Lazar Obradović, babai 15 vjeçarit Ivan Obradović, që mbeti i vrarë në këtë masakër, për të marrë një variant të tij për këtë ngjarje. Fillimisht, ai era dakord të intervistohej, duke caktuar datën dhe vendin e takimit në Tivar të Malit të Zi, ku edhe është vendosur prej vitesh. Pak ditë pas ishte dakordësuar intervista, ai ndryshoi mendje dhe dërgoi një SMS, ku na vinte në dieni se nuk do të ishte pjesë e dokumentarit. Gjatë bisedës së dytë telefonike, ndryshe nga era e parë, u shfaq optimist për dokumentarin. Obradović shfaqi më dyshje duke i referuar situatës aktuale dhe kishte shqetësim se intervista e tij mund të keq përdorej. Më pas, Obradović u dërgoi gazetarëve të Top Story një SMS mbi arsyet që e çuan në vendimin për anullimin e intervistës. Të nderuar, pas pranimit që të jap intervistë për televizionin tuaj dhe pas informatave shtesë dhe faktit që kam refuzuar intervistë ngjashme edhe për televizionet rajonale, me keqardhje ju informoj që definitivisht nuk do të marr pjesë në dokumentarin tuaj. Edhe një herë ju kërkoj falje që edhe pas pranimit më duhet për arsye subjektive të heq dorë nga kjo intervistë. Përzemërsisht, Lazar Obradović. Të papërshtatshme për momentin, e konsideroi ftesën e Top Story për intervistë edhe Natasha Kandić, drejtoreshe e Fondit Humanitar në Serbi. Refuzimi nga Kandić ishte një surprizë,
pasi ajo e ka ndjekur këtë histori që nga viti 98, kur edhe ndodhi ngjarja. Kandiç ka pasur madje edhe konflikte të ashpra me familjarët e viktimave, të cilët e akuzonin se ajo mbështeste shqiptarët. Pavarësisht këtyre deklaratave të qarta nga krerët më të lartë të shtetit serb, ende dosja e rastit Panda nuk është zbardhur. Kjo sepse nuk janë gjendur ende prova. Në Kosovë nuk ka ndonjë hetim për këtë çështje, por në Serbi rasti Panda u mor përsipër nga prokuroria për krime lufte. Në vitin 2015, dosja u transferua në prokurorinë për krim të organizuar. Ish prokurori për krimet e luftës, Vladimir Vuçiç, në një intervistë dhënë për një media në Kosovë 2 vite më parë, deklaroi se ishte një fakt që në rajonin e Pejës nuk ishte pothuajse asnjë shqiptar në kohën e sulmit. Ne arritëm në përfundimin se shqiptarët nuk janë autorët e krimit. Megjithatë, Vuçiç shtoi se prokuroria e krimeve të luftës nuk e hetoi rastin, pasi ai ishte jashtë jurisdiksionit të saj. Top Story ju drejtua me një shkresë zyrtare edhe prokurorisë për krime lufte, mbi arsyet se përse kjo çështje ju kalua prokurorisë për krim të organizuar, por deri në momentin e publikimit të këtij dokumentari nuk kemi marrë një përgjigje. Është e qartë se duke tentuar të jetë dritë mbi rastin Panda, qëndrimi Vuçiç hapi kutinë e Pandorës e krimeve të shumta të kryera gjatë luftës nga regjimi Miloševićit. Me deklaratën e tij, u ngjallën shpresat se më në fund po niste zbardhje e një sër krimesh që ishin shumë enigmatike. Megjithatë, për gënjeshtrimi se prapa kësaj masakre qëndronin terroristë shqiptar dhe drejtimi gishti tregues në institucionet shtetërore serbe, mobilizoi strukturat e regjimit të vjetër që të bëjnë përpjekjen e fundit për të fshehur gjurmët e krimit. Kështu, u rritën edhe spekulimet se kush ishte fajtori, duke filluar nga M6, Sas, Legia, Rade Marković e shumë të tjerë. Top Story kontaktoi edhe me Vuk Drashković për t'i marrë një intervistë në lidhje me njohuritë e tij mbi rastin Panda, por ai refuzoi ftesën. Nuk e shoh të arsyeshme të rikthehem rastit Panda në këtë situatë të komplikuar ku ndodhemi. Nuk kam asgjë të re përveç atyre që i kam deklaruar më herët. Kjo është një situatë delikate e unë nuk jam i sigurt se ajo çfarë them mund të mos përdoret si provokim. Rambuja, aso kohë antar i shtabit të përgjithshëm të UÇK-së, thotë se edhe pse ishin në luftë, rregullat ishin të qarta ndaj popullsisë civile. Sipas tij, deklaratat e drejtuesve më të lartë të shtetit serb vetëm sa kanë vërtetuar ato që shqiptarët bërtisin gjatë gjithë këtyre viteve. Ne kemi konstatuar se kjo është vepër e tyre, me qëllim që të arsyetohet ajo që është bërë më parë dhe ajo që do bëhet më pastaj nga krimet, masakrat dhe gjenocid që ka bërë Serbia, dhe më pastaj, pas sa vite, 20 viteve, doli që edhe presidenti i vetë Serbisë e pranoi se ajo vepër ka qenë e tyre, sepse në fakte s'ka mund të jetë ndryshe. Ne kemi qenë të përcaktuar, kemi pasur rregullativen tonë, urdhrat tonë që të mos preket asnjëherë në asnjë rast dhe në asnjë çmim asnjë person civil. Bekim Blakaj, kreu i fondit për të drejta humanitare në Kosovë, së bashku me partnerin e saj në Serbi, zbaton shumë projekte që janë të lidhur me drejtësinë tranzicionale dhe ballafaqimin me të kaluarën. Prej vitesh, ai punon në mosbardhjen e krimeve të luftës, në dokumentimin e çdo situate rrethane e çdo viktime lufte. Pikërisht, për të mos harruar atë që ka ndodhur me popullatën civile gjatë luftës në Kosovë, Fondacioni për të drejtë humanitare përkujton çdo vit një ngjarje të caktuar. Në 2018, eventi ju dedikua 20 vjetorit të rastit Panda, rast të cilin Blakaj nuk ka hezitim të thotë se kjo ngjarje është politizuar me qëllim njëllosjen e UÇK. Ky rast ka qenë jashtëzakonisht i politizuar. Mendoj që edhe pse sigurisht nuk kemi prova, mirë po nuk mund gjendet motiv tjetër përveç që me këtë krim, me këtë incident është tentuar që t'i vehet fajë shqiptarëve dhe të vendoset një njollë ndoshta ndaj të targetohen apo të shënjestrohet UÇK-ja si një organizatë e cila kryen akte të tilla. Agron Kolçaku dhe vllaznin Përgjegja, 2 nga 6 personat që vojtën dënimin e padrejtë për vrasjen në kafenen Panda, sot nuk kanë dyshim se ata janë arrestuar për të qetësuar serbët. Ata janë të bindur se kjo është një ngjarje me prapavi politike. Ka interes politik, pse 22 vite nuk zbardhat e vërteta. Pse? Për çfarë arsye?
Vetë presidenti Vuçiç e ka cek, na e dim kush është vrasësi atyre fëmijëve. Po pse hezitoj tash ai? Njerëz të asaj vrasje ata cilën në për Serbi të lirshëm. I kanë bizneset e veta, punojnë. Përse me vujt une për kur e kryesit e vërejtës janë vetë ata. Unë mendoj që drejtësia në Serbi nuk ekziston. Se serbët edhe pse e thot presidenti, ata gjithmonë do të bojnë përpjekje që t'i akuzojnë ushtrisë shkrimtare të Kosovës për këtë krim. Kjo ka qenë arsyeja pse ata mendojnë që duhet me barazu krimet dhe kriminalet. Vetë fakti në rastin Panda, edhe rastet e tjera që ka ndodhur në Kosovë, posaçërisht në Pejë, edhe në rrethinën e Pejës, forcat serbe kanë përdorur metoda të tilla sa e kanë bartë edhe uniformën e ushtrisë shkrimtare të Kosovës për me kry krim dhe shqiptarëve. Dhe t'i akuzojnë shqiptarët që shqipta UÇK po bën krime. Politologu Rambuja rendit disa arsye se përse është e domosdoshme që mbi këtë ngjarje të hidhet dritë sa më shpejt. Kjo ngjarje duhet zbardhur mbase njëherë për ata që e kanë bërë në Serbi edhe pastaj tek ne këtu. Për fakt, ne asnjë dëshmi nuk na ka lënë që me të cilën të merremi për t'i zbuluar, por kjo ka mbetur kështu pezull, si thuhet, përveç atij deklarimit të presidentit që në farë forme zbardhi shumë çka. Sepse u zbardh ajo që ka ndodhur nga ushtria, policia dhe faktikisht pushteti i Serbia asaj kohe. Dhe kjo në farë forme na lehtësoi ne që ishim edhe udhëheqës të ushtrisë shqiptare të Kosovës e që na u atribua, na u mvesh ne, por në fakt ishte tepër vonë kjo. Njerëzit vujtën me vite të tëra burg. Duke i referuar deklaratave të Vuçiç dhe Drashković, Blakaj e konsideron të padrejt faktin që familjarët e këtyre viktimave, por edhe qytetarët e komunitetit serb dhe të Pejës, për më shumë se 15 vite, kanë qenë në terr informativ. Për fat keq, për te kësaj nuk janë nxjerrë provat, edhe pse prokuria speciale për krime lufte në Serbi kishte ngritur një hetim, ka deklaruar se janë intervistuar mbi 40 dëshmitar, ai hetim nuk ka japur rezultate deri më sot dhe si pasojë e kësaj në rend parë familjet këtyre viktimave, prindërit e këtyre viktimave nuk e kanë dëgjuar të vërtetën, tashmë është e qartë pra që këtë krim në asnjë mënyrë nuk e kanë kryer shqiptarët, mirë po atyre ju është mohuar e drejta që të dinë se çka ka ndodhur. Me gjithë këtë, Blakaj shpreson se ndoshta vrasja në Panda mund t'jetë nga ato raste fatlume dhe të zbardhet. Sipas tij, deklaratat për Panda janë një hap shumë pozitiv, mirë po nuk është shkuar deri në fund, nuk është zbuluar e vërteta. Unë me të vërtet shpresoj që një moment në të ardhmen do të krijohet një masë kritike në Serbi e cila do të bëj presionin e duhur në drejtim të autoriteteve serbe për të zbardhur ky rast. Kur do të vijë ai moment, ende nuk jemi të sigurt, mirë po definitivisht herët avon ky rast do të zbardhet. Lufta në Kosovë la pas 13.535 viktima dhe më shumë se 20.000 gra të dhënuara. Mira rezultojnë ende të zhdukur, ndërsa në Serbi vazhdojnë të zbulohen varreza masive, siç ishte ajo e zbuluar gjatë muajit nëntor të këtij viti në Kishevak afër Rashkës. Dyshohet se forcat serbe në mënyrë sekrete kanë futur në Kishevak trupat e shqiptarëve të vrarë në fshatin Rezall në vitin 99. Por ndërsa vitet largohen, drejtësia për viktimat po zbehet. E tillë është edhe vrasja në kafenen Panda, që ndonë se shteti serb e di se kush e ka shkrehur armën, heziton ta zbardhë. Por kujt i intereson, ta mbajë të fshehtë dhe në errësirë këtë vrasje të ndriçuar nga vetë presidenti i Serbisë. Bekim Blakaj, nga Fondi për të Drejtat Humanitare në Kosovë, mendon se vetëm zbardhje të gjitha krimeve që kanë ndodhur gjatë kohës së luftës do të çonte në një pajtim mes shqiptarëve dhe serbëve. Ai e konsideron këtë si jashtëzakonisht të rëndësishëm në procesin e drejtësisë tranzicionale, pa marrë parasysh
kush gjykohet e kush dënohet. E vërteta është jashtëzakonisht e rëndësishme në këtë procesin e ballafaqimit me të kalumin, e sidomos për familjet e viktimave. Ata ka nevojë edhe e drejtë e tyre absolute është që ta dinë të vërtetën se çka ka ndodhur me familjarët e tyre që janë vrarë apo zhdukur gjatë periudhës luftës. Pra duhet të zbardhen të gjitha krimet pa marrë parasysh se kush i ka kryer ato dhe kush janë viktima. Sipas tij, pavarësisht disa sinjaleve të vogla, ky proces duket i vështirë dhe me mjaft pengesa. Për Bllakajn, problemi kryesor qëndron në politik, pasi Serbia refuzon ta njohë Kosovën si shtet dhe përpasoj nuk pranon as institucionet e Kosovës. Në këto kushte, ai thotë se nuk ka një bashkëpunim minimal as mes prokurorive për krime lufte të Serbisë e Kosovës. Personat që kanë kryer krimet më të mëdha në Kosovë, pra antarët e forcave serbe, jetojnë qetë në Serbi, nuk ndiqen për krimet e tyre, sepse Serbia nuk e njeh Kosovën dhe nuk është e gatshme. Nëse vazhdohet me këtë mos vullnet politik në rend parë nga ana serbe, që të ballafaqohet me të kaluarën e vet, me krimet makabre që i kanë kryer forcat serbe, atëherë kjo dhimbje e familjarëve, viktimave, po edhe të shoqërisë në përgjithësi, nuk do të shohet lehtë. Nuk mund të mbrihet asnjë relaksim i marrëdhënieve, e mos flasim për pajtim mes shqiptarëve të Kosovës dhe serbëve, nëse spaku nuk pranohet e kaluara, nëse nuk pranohet e vërteta, nëse nuk pranohen viktimat e shkaktuara nga cila do palë. Për të ilustruar se punën e raport me drejtësinë që kanë parë familjet e viktimave, po ecën me hapin e breshkës, ai u referohet dënimeve që kanë marrë deri më tani personat e akuzuar për krime lufte. Sipas tij, sa më shumë kalon koha, aq më shumë drejtësia për këto krime rrezikon të kthehet në një iluzion, pasi ka mungesë të provave materiale, dëshmitarët porallohen edhe kujtesa po zbehet. Aktualisht, janë akuzuar 116 persona për krime lufte dhe shumë pak është numri atyre që janë dënuar. Mendoj që ka pengesat jashtëzakonisht. Ne në Fondin për Drejtë Humanitare monitorojmë gjithashtu të gjitha gjykimet për krime lufte që zhvillohen në Kosovë dhe këtë kemi bërë nga viti 2000 dhe gjetjet tona janë për një mend frustruese. Deri me tani për më shumë se 20 vite ka pas shumë gjykime. Ne kemi vetëm 41 person të dënuar për krime lufte me ato gjykimet plotfuqishme në Kosovë. Ndërsa nga ana tjetër janë 13.000 njerëz të vrarë apo zhdukur. Dhe kjo tregon se sa pak në drejtësi kanë pa viktimat. Politologu Ardian Kastrati e lidh mohimin e krimeve dhe vënien nën akuzë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës me ideologjinë e viktimizimit që përdorin të gjitha pushtetet politike në Serbi. Ata kanë besu, pra çdo pushtetet dhe në politikë dhe çdo ideologji serbe se duke u viktimizu kështu, në fakt paraqiten hedhin veten në një lloj avantazhi në raport me shqiptarët nga perëndimi. Ky narracioni politik i tillë gjatë historisë të serbët në fakt ja ka ngul në kokë edhe popullit serb dhe duke shpresuar që me këtë i fshin të gjitha dëbimat e këqija të kaluarën, por njëkohësisht krijon avantazhe edhe për veprimet e së ardhmës. Sipas Kastratit, shqiptarët konsiderohen nga serbët si armikun numër 1, madje deri në atë pikë sa të festojnë edhe humbjen. Pikërisht, për të nxjerrë shqiptarët keq dhe për të treguar ndërkombëtarëve se nuk janë tjetër veç se xhelat, ata kanë mundur të vrasin edhe fëmijët e tyre. Shqiptarët janë armiq numër 1 të tyre, sipas projekcioneve të tyre politike. Mbi këtë format, në këtë koncept ka funksionuar edhe inskenimi që kanë bërë te Panda. Pra, për realizimin e qëllimeve të tyre politike, këta kanë qenë në gjendje që t'i vrasin edhe vetë fëmijët e vet atje në Pejë gjatë luftës 98-99, me qëllimin që me paraqit UÇK-në si terroriste, me qëllimin që me paraqit shqiptarë si xhelat të pashpirt. Koncepti viktimizimit në ana e Serbisë nuk i përket të kaluarës. Ky koncept po përdoret edhe kohët e fundit për instrumentalizimin e gjykatës speciale, ku Serbia e paraqit veten si viktim dhe shqiptarët si xhelat. Ndërkohë, paradoksalisht në Serbi, vazhdojnë të gjenden varre masive të shqiptarëve.
Ne do të hekim disa dilema fundamentale sa përket mënyrës se si është themeluar gjykata speciale dhe qëllimit të saj. Tani cilat janë ato dilema? A kishim ne ndonjë opcion tjetër përveç se të bënim këtë gjykatë speciale? Dhe me qëllim të këtij pastrimi, ashtu siç thanë një pjesë e perëndimorëve, ne edhe e krijuam gjykatën dhe ky pastrim, nëse do të quhej kështu, ndodhi më njëherë sepse në akt akuzati nuk jas një fjalë vetëm për trafikim të organësh. Po ka disa njësi në Unionin Evropian që kanë parapëlqime historike për Serbinë dhe si të tilla mendoj që i kanë ndihmuar Serbisë në këtë lloj lobimi. Por që është e pamundur në fund të tentohet të moralizohet në atë kuptim që ja që edhe ne pas kemi vrarë, edhe ata pas kanë vrarë, sepse shifrat janë shumë disproporcionale. Pavarësisht se Kosova është në anën e dur, ai thotë se duhet jemi të kujdesshëm për mënyrën se si Serbia e përdor konceptin e viktimizimit. Çdo pushtet politik serb dhe çdo ideologji do thotë gjatë historisë serbe këtë konceptin e viktimizimit e ka përdorur kryesisht për 3 arsye. E para pra që të hedhin veten si viktim para perëndimit, duke menduar që do të krijojnë simpati. E dyta që shqiptarët i paraqesin si xhelat të pashpirt dhe e treta që duke pretenduar se janë viktima, e kanë më lehtë të mobilizojnë, të rekrutojnë masat e tyre për luftat e tyre të sardhmes. Asnjë rast, asnjë moment dhe për asgjë. Duke ju referuar situatës aktuale, Rambuja, ish antari UÇK, mendon se edhe ata kanë fajet e tyre. Sipas tij, ata kanë gabuar kur kanë menduar se e vërteta dihet se bota e di çfarë ka ndodhur në Kosovë dhe me që bota demokratike investoi në lirinë e Kosovës, nuk kemi se çfarë i vërtetojmë. Në të vërtet, ai thotë se situata aktuale ku ndodhen liderët kryesor të UÇK-së tregon se është dashur që gjithçka të ishte regjistruar, faktuar dhe më pas deponuar në mekanizmat e ndryshme europiane dhe botërore. Sipas tij, në kuadër të këtyre mekanizmeve, ndodhi edhe votimi i gjykatës speciale. Mjafton të rikujtojmë se kjo gjykatë u nis nga raporti Dick Martin për shtëpinë e verdhë dhe 5 vite pasi u gjurmua kjo çështje, nuk doli asgjë. Aktualisht për ish drejtuesit e UÇK-së që ndodhen në Hag, Rambuja thotë se gjykata ka akt akuzën e njëjtë të Ramush Haradinaj, Fatmir Limaj dhe Sulejman Selimaj, që dolën të pafajshëm. Që gjykatë vetëm quhet e Kosovës, emërtohet të Kosovës, por nuk ka asgjë të Kosovës atje, sepse asgjë nuk mund të jetë faktuar nga ato që unë kam lexuar në këtë akuzë, sepse s'ka si të faktohet, se s'ka ndodhur gjërat e tilla. Zbardhen vendet ose zbulohen vendet ku janë varrosur kufomat e atyre që janë vrarë në Kosovë dhe janë mbartur pastaj në Serbi dhe janë varrosur 4 metra e gjys thellë në tokë. Dhe bota hesht nuk thot asnjë fjalë për të gjë, por i është orientuar kryesisht për të ngarkuar sa munden ata burra që janë atje dhe kanë qenë udhëheq të ushtrisë ndërkombëtare të Kosovës, të një ushtrie që e mbështeti bota demokratike. Kjo për mua është diçka që nuk ka logjik shpjegimore. Në këtë situatë, Buja e konsideron provokuese edhe kërkesën e Vuçiç për të vizituar Kosovën. Sipas tij, kur kanë kaluar më shumë se 2 dekada nga lufta, këto momente janë shumë të ndjeshme. Tash presidenti i Serbisë, zotri Vuçiç, kërkon nga Ministria e Punëve të Jashtme, nga qeveria e Kosovës që të vihet ta vizitojë Kosovën këtyre ditëve. Është diçka tepër e rëndë, shumë fyese, tepër provokuese, sepse mund të ngjall reaksion të tillë në Kosovë që pastaj Kosova të mos jetë më asnjëherë ajo që ishte dhe është. Fondacioni Bekim Blakaj përpiqet të dridhë dhe të rindërtoj historinë e vrasjes apo zhdukjes së çdo njërit prej 13.000 viktimave. Duke ju referuar situatës, daljes në dritë të një vareze të re masive në Serbi, shprehet se ajo që po përjetojnë mira familjar viktimash në Kosovë, ja kalojnë edhe vuajtjeve të ferrit. U jap lajmi që është gjendur një varrezë tjetër masive në Serbi. Sigurisht që kjo është jashtëzakonisht e dëmshme për viktimat, sidomos për familjarët e viktimave të cilët janë të zhdukur. Ata jetojnë çdo ditë me dhimbjen konstante për më shumë se 20 vite, sepse nuk e dinë të vërtetën, sepse për një kohë gjatë kanë besuar se familjarët e tyre gjenden të gjallë diku në përburgje sekrete apo kampe të ndryshme. Ka pas familje që kanë japur shumë të mëdha parash për të gjetur të vërtetën për familjarët e tyre. Sipas tij, deklaratat si ato në rastin Panda vërtet kanë zhdukur disa hije dyshimi.
por ngjarja vazhdon e pasbardhur. Të shpresosh që Serbia është në prag të një procesi pranimi të krimeve të së kaluarës është iluzion. Ashtu krijohet bindja kur u gjetën varrezat masive në Batajnic, dhe kjo kishte ndodhur më një herë, ndoshta 2 vite pas luftës. U kriju bindja se Serbia në fakt është e gatshme të ballafaqohet me të kalumen. Mirë po pastaj po na ndodh që 17 vite ma vonë të gjendet një varrezë tjetër, për cilën unë besoj fuqishëm që autoritetet serbe duhet të kenë pasur informacion. Po pse duhet ata të presin 17 vite ose ma shumë, 20 vite tani, që të zbulojnë atë varrezë masive. Këtë kanë mundur ta bëjnë para shumë e shumë vitesh. Fondi për të drejtë humanitare ka nisur mbledhjen e fakteve, rrëfimeve apo çfarëdo elementi tjetër për dokumentimin e secilit prej 13.000 viktimave të vrarë apo të zhdukur nga 1 janar 98 deri në dhjetor 2000. Pra, lufta dhe pas lufta në Kosovë. Ideja nuk ka qenë që vetëm të hartohet një listë saktë me emrat, mbiemrat dhe dhëna tjera personale të viktimave, por gjithashtu të mblidhen informacionet rrethanave në cilat këta persona janë vrarë apo janë zhdukur. Deri me tani kemi dokumentuar mbi 8.000 viktima, mirë po në përgjithësi janë regjistruar 13.535 persona cilë janë vrarë apo janë zhdukur në lidhje me luftën në Kosovë. Ky dokumentar tentoi të driti jo vetëm mbi masakrën ndaj 6 rinjve serb në Pejë në vitin 98, por edhe mbi faktin se ushtria dhe qeveria serbe kanë qenë në gjendje të vrasin edhe fëmijët e tyre vetëm për të fajësuar UÇK-në dhe shqiptarët. Plot 22 vite pas vrasjes makabre, rasti Panda nuk ka parë ende drejtësi. Askush nuk është dënuar nga autorët e vërtet. E gjithë tymnaja u ngrit mbi shqiptarët, njësoj siç po ndodh aktualisht me ish komandantët e UÇK-së në Kosovë.